Logika që pa u gjetë burimi parave, nuk mund të dënojmë atë që ka shkuar dhe ka bastisur banesën, qoftë 10 parave të vjedhur. Ta shpjegoj se s'kam shpjegoj. Do t'rregoj një rast. Ju thoni që do ta jeni sekonda përfundoj. Ju stimulimi, ju thoni, ju thoni tani që të dënohet kjo, thoni ju. Dhe hetimi për atë të vazhdoi. Por momentin që histeria. Do dali që ajo ato lekë ka të vjedhura. Çfarë do i themi kësaj zonjës tani? Ti je pafajshme? Ta, ta bëri, bëri krahasimin pak më parë Albani për këtë, nuk po e përsëris. Të dënojmë, të dënojmë thua ti që të dënojmë një herë thua ti zonjën, pastaj të hetojmë këtë zonjën tjetër. Jo. Ajo duhet të ecë, duhet të ecë paralel, madje, madje ne dim që kjo i ka vjedhur 400.000 euro. Dhe është më besueshme zonja ta besojë organi procedurës të punën e avokatit tani. Jo, jo, dëgjoj se më ndjo. Zonja, se u po bëj gjyqtarin tani. Dëgjoj, dëgjoj, nuk ka fare ashtu se un jam profesionist dhe s'kam nuk kam jo, ishte përbatut, po kjo histeria që ka shpërthyer tani, që po bëjmë hero një sekond pra tani, se po bëjmë atë historinë e Don Kishotit, po bëjmë hero dy personazhe ose një, nuk e di nëse djali ka qenë i përfshirë apo jo. Djali duket më se ka bajt. Nuk ka rëndësi, po po bëjmë filozofinë e grabitjes. Po e bëjmë duke e mbrojtur nga njëra anë dhe duke e dënuar nga ana tjetër. Nëse zonja Klosi ka bërë korrupsion, të shkojë në burg. Po ama kjo nuk zhbën faktin që pala tjetër ka vjedhur dhe nuk mund ta stimulojmë këtë.